Burime nga grupi i hetimit në prokurorinë e Vlorës që po heton çështjen e grabitjes së truallit 4817 metër katror dhe godinës me dy kate nga 621 metër katror ishte në proces finalizimi për t'i adhuruar një dërtuesi të shumë përfolur. Letra zyrtare tregojnë se skemën e grabitjes e nisi ish kryebashkiaku Shpëtim Gjika në fund të vitit 2014 bashkë me ish drejtorin e përgjithshëm të hipotekës Ilirian Muhon e LSI-s, por nuk u realizua nga që kryebashkiaku Gjika u arrestua pas 2 muajsh. Hetuesit ka konstatuar deri tani se skema e grabitjes së truallit të qendrës së fëmijëve në Lungomare në Vlorës është rifutur në veprim nga kryebashkiaku Dritan Leli dhe drejtori i kadastrës Artan Lame në vitin 2019, duke përdorur edhe drejtoreshën Elida Grabova. Ligji dhe rregulloria e qendrës së fëmijëve dhe bashkisë Vlore vitit 2015 i detyronte këto dy institucione vartës e epror për të bërë hipotekimin e kësaj pasurie brenda muajit dhjetor 2018, por ndërsa drejtoreshën e qendrës sociale Elida Grabovën e bindi kryebashkiaku Dritan Leli që të mos bënte dokumentet, ai pranoi pazarin e Artan Lames që trualli dhe godina buzdetit të mos hipotekoheshin me justifikimin se kanë ish pronar. Por sipas dosjes së pasurisë numër 24 fraksion 1, seksionit C të muajit mars 98 në hipotekën e Vlorës, shtëpia e fëmijës Vlorë rezulton pronare si përfaqe së truallit prej 4817 metër katror, godinës dy katëshe me si përfaqe 621 metër katror për se cili katë, dhe dërtesës një katëshe të kaldajës me si përfaqe 54 metër katror, dërtuar nga shteti në vitin 1974, dërsa toka është pasuri pa ish pronar. Për të përligjur grabitjen, pasi u embrua drejtori kadastrës në mars 2019, Artan Lame me një nga ish drejtorët e Vlorës ka futur në regjistër një flet pasurie me datë 16 dhjetor 2002, që duket se është bërë 3 vitet e fundit me boj, shkrimi artografi, ndryshe nga ato të viteve 2002-2015. Në dhjetor 2019, vetëm 9 muaj pas embrimit të Artan Lames drejtor kadastre, për truallin 4817 metër katror të qendrës së fëmijëve, Komisioni i pronave që varej prej tij i lëshoi një akt pronësie privatit, ndërsa Dritan Leli i ka lëshuar vërtetimin që trualli nuk e ka pronë bashkia dhe nuk i intereson. Oficeri i policisë gjyqësore që po verifikon provat e KLSH-s, përveç se konstaton se dokumenti i darjes së truallit nga godina është futur pas vitit 2018, këtë e vërteton vendimi i qeverisë 2020 që konfirmon se objekti dhe trualli i qendrës së fëmijëve Vlorë ja kaluar në pronësi të bashkisë. Në zbatim të skemës së grabitjes së truallit të godinës, nuk janë rastësi këto tri fakte. Kryebashkiaku Dritan Leli nuk e ka bërë qëllimisht hipotekimin e godinës dhe truallit të qendrës. Drejtoria e qendrës së fëmijëve dhe bashkia e kanë lënë godinën të rënohet fizikisht, ndërsa Komisioni i pronave të bashkisë Vlorë, i caktuar nga kryebashkiaku Dritan Leli, e ka vlerësuar 210.000 lekë të vjetra godinën dykatshe me nga 621 metër katror secili kat. Kryebashkiaku Dritan Leli jo vetëm nuk ka reaguar kur drejtori i kadastrës Artan Lame ka shkëputur truallin 4817 metër katror me letra false, por i ka dërguar edhe shkresë sikur bashkia ka në pronësi vetëm godinën dhe jo truallin 4817 metër katror. Gjurmët e drejtanishme të hetimit kanë konstatuar se dërtuesi që do ta përlaj qendrën e fëmijëve në Lungomare në Vlorës është Lenz Gjikuria, i cili është parë shpesh atje në prezencë të kryebashkiaku Dritan Leli e shefave të kadastrës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.